s'kaj me dyshu, Na se po normalisht me veti unë ato jam ironi, person po, që a më gënju, në në qoftë tonë se me veti, sillesh thonë mirë me më mu, veti. pa marrë Si parasysh i them, loja jote, unë do si- sillem kuptojnë mirë. edhe tjetrin. E qartë. Kështu që në mënyrën që ju më shihni ty Ashtu apo si dy kam. ose tu nejt Aty ose si tu kam fol folë, herë me Allah, të unë me Allah, menu që unë kam në aleancë, se Jo. kam në miqësi. Jo. Po që Jo veç ajo. Arsyeja pse menojnë është se knej thu që nuk po më pëlqen loja e tij, po knej domethënë i bën çdo veprimet e mira. Po, unë Domethënë kallzova që njerëzi llëki E që kjo na shti me dyshu, e di, po që kjo na bën tani me dyshu pak. Po edhe këtë anën të anën të njerëzillëkut këtë e kuptoj, besom. Edhe shpresoj që është ashtu. Edhe shumë shpresoj që është ashtu. Okej, për mu njerëzillëk edhe loja janë dy gjëra ndryshme. qartë. Lojën duhet me lënë gjithmonë anash kur një person është keq, kur një person a din ta kërkon një gjë, Qartë, qartë, që është qartë. bukë ose një ujë ose një gjë, për mu është, domethënë, unë është mos më pëlqy fare në lojë, sikur sot Miri, për shembull mu, mu loja e mirë nuk më Do ta pëlqen. leshe lojën ti. Mu loja Për ujtin mirë, dyshek. për mu loja mirë nuk më pëlqen. Sot Okej. ka ma ka kërku me i ba buk atij Selinës edhe Lores, ja Okej. kam ba bukën të E qartë. treve. Shumë mirë, po nema dorën, nema Loja dorën, ti bravo. nuk më pëlqen, po Qartë. kur është puna te buka, Okej, te qartë. uji, Qartë. kur është keq Po një s'mund t'japi person, urdhra ai, na gjithmonë bëj çik do i- bukën. do i- do Ne i- do i bukën e bëjmë qëndroj vetë, afër. ua bëjmë Kur vetë ti je tjerëve. keq, Ti qan edhe pse s'më pëlqen Reciprok loja është, jote, merr, jep. Njëjtë se unë me Selina gjithmonë kam kam bërë me qatë qëndru afër. Qa me Selina kam bërë Në qatë fund fundit, në fund fundit O ka me një kjo është me një veç pozitë lojë. shumë të keqe kum Fund shkuar kum fundit përqaf. kjo është Në veç fund lojë. fundit është Edhe ajo fund pjesa e fundit njerëzve ne llokut. na njerëz, edhe s'ka njerëz keq, s'ka Po njerëz që të kuptoj. Njeri të keq nuk ka, mu Po, është tamam puna, janë limitet njeri, tamam puna. Jeta është mbi lojën gjithmonë. Njeri të Jo keq loja nuk ka, mbi ti jetën. mush ti mush me ka një keq me mu, por nashta ti je njeri më i mirë me armi. Njeri të keq nuk ka. Kështu që për Normalisht. mu Kuptoj. Edhe ti- kjo është vetëm lojë. Edhe ti mund të jesh e Kur- keqe me mu, po je mirë me Anxhelën. Kës kës të bën një të keq. ti. Loja, loja me Absolutisht njerëz po. llokun janë dy gjëra ndryshme. Absolutisht po, Unë për nuk vetë, gjykoj është pozicionin tënd, unë gjykoj gjyk- ë, gjykimin tënd. Ma bëj pyetje. Bëkena. Po, të ma bëj mua. Po, boja. Boja Bëken. Pyetje të fortë, nuk du pyetje të lehtë. Okej. Se s'ka më të lehta. Po za po vazhdo me atleta iku mbaroi bigu dhe Mbaroi bigu dhe vazhdojmë falimentojmë pastaj. Boni valla, çka keni Pyetje të vetë. fortë realisht, bam. Pse shumë herë, në Po. shumë situata, Po. do me thonë,